Përshëndetje zonjë, nga telefonon? Përshëndetje gjyshja këtë. Gjyshe, si të kam, gjyshe? Me juve mirë shumë. Gëzohem. A e vlerësojmë realisht mundin e mërgimtarëve? Gjithsesi po qysh jo tej mase. E vlerësojmë, thua? E vlerësoj tej mase, po na nuk jau dim çka bojnë ata për ne, çka kanë bo ata për ne. Edhe sot që bojnë për ne. Po na nuk jau dim, se na jem qasi populli që e hupëm fill të mirën. Se ma mërgimtarët, ata i merr molli për dhej të dhejtin. Le për gjinë, po dej për dhej. Edhe tej mase, të masës, e at, ata neve na mungojnë, edhe na atyne. Ata janë me mall tënin, na me mall tyne. Se motër e vllazni s'i gjon, as ata s'gjojnë atje, as na s'gjojmë këtu. Po, pra. Se baba e nana kërkun nuk i rrnojnë gjithë, se nuk u jeta që me rrnu gjithë. Po familja do të me kon e lidhun gjithë, se po të babën, se se po të nanën. Po pra. Njëjtë, vllau, motër, nana, baba, mo nuk gjojnë. Po pra. Gjyshe, faleminderit. Jam e knaqne e përlune, jam me familjarët mi. Gëzohem që jeni kaq falënderues në fakt për familjen që e keni, raportet që i keni me Ka familjarët.